Po, jepe qizë do të njësë. Po, pa tjetër. Ju falë në dërej shumë, jepe një se herën. Një minutë, se kef të gjithë. U që i zonjë, jepe e qikë zonjës, edhe pas të hajde me mutë. Jepe zonjës, jepe se... Ashtë, që e kemi regullin ne... Nga fëmatë, mësë së di me majtë. Ju përgëzoj njerë për ardhin këtu në fëmanë. Ishe mos besu dhe shumë më të natë. Po, po, sa mi më ma menë. Se të maj menë, po si, po për këtë punë jam... Po në vëshova, për të folë. Të maj menë. Unë kam qënë ajo që kam folë edhe thashtë që kam u shpresa ke kjo shtetë, ke kjo qeverie. Te kjo drejtë qeverie, po. Po prapë se prapë e ktheva plakë në dhe thashtë këshu. Afroj qik mikrofonin, afroj. Thashtë edhe këshu, vetë më tharro. Thashtë kanë të drejtë sepse po bjenë gjdo natë të rmet. Gjdo natë edhe gjdo ditë. Edhe kini të drejtë që të presin dhe isa stabilizohet ajo toka. Për këta jam mëse e qartë edhe i pranej. Aman kam thënë edhe këta që ndima na i ka dhanë, ditë të para sa ditë e natë kini arë, edhe kanë ardhe kjo e Glintina Gjermeni se s'ka një dy javë që e kam taku unë aty afër shtëpisë time, sa kam thënë që pallati im ka dalë të sëtresh faktikisht, edhe unë sot burri im po banon atje, unë banoj ke vllajin në çadër. Po burri pse rri atje? Po rri se ne s'kemi, se kam gjënat e shtëpisë aty unë, se s'kam ku t'i çoj për momentin. Po larg qoftë ndonjë gjë apo po më madh burri. Po jo inshallah kemi ndar në minutë. Në dakor, në rregull. Ne s'ka problem. Edhe me këtë rast zoti kryeministër kur kam apliku. O, zot, edhe e pesi e tha, po jo, kam gjonat atje bashkë me burrin. Burri është me gjonat me. Patjetër. E do ta kthem çisharakën siç e kthej ti nga një herë se do ta kthem. Se çka kemi parë ne atë natë. Po do bëjmë një çiku mort tash se. Po, ne jemi të shokuar. Dhe çka po shohim. Un falenderoj një herë kryetarin se s'do më vë servileti se bles un jam zënë se s'm ka dhënë çadër ai atje. I falenderoj me gjithë shpirt dhe këta të komunës që kanë punuar natë ditë një Griselda që është fëmijë, është fëmia jonë, se kanë fëmijë ndaj saj, jo. Me gjithë stafin deri në 7 gjysmë që unë shkoj ke vllai, i sill burrit uji dhe e shoh duke punuar me të gjithë stafin e saj. Bravo. E dyta. Kur aplikova më thanë se un kam dy hyrje. Edhe bile se i thash se më thanë mua jo kështu plus 1 plus 2 plus 3. Pse thash unë di Rama ma ka blesh shpinën mua që e kam blerë për djalin, ose kam blerë për fitesës, jam në Durrës. Nuk jam as në Shkodër, as në Shëngjin që fitoj. Para ja lej atyre, pa e kam blerë për zgjerim se kam djalin 40 vjeç, kam 10 jetën 32. Ku mund t'i çoj unë? Po, edhe si unë ka të tjerë. Janë të martuar këta apo janë vetëm? Po të martuar, janë të martuar se i kanë ato atje ku janë. Ku? Atje ke veni ku janë. I kam në Itali. A pra se ke venin, më thash se ke në Burg. Jo inshallah. Jo inshallah, në Burg si kam. A mon mërë se na të berove. A man o Edi Rama hishi prallat sepse na ka shpita të Kosman. A di si jemi bërë tani, duke e folë me vete. Si jam asë në shjela së në tokë. Se ne mirë ditorë të kemi. Ta shi unë duke shumë. Du të di nga ju se si unë kanë shumë. Që i kanë ble shpijat me djërës, ju në roptuar, ju ka dalë shpirti, se kam edhe i toka të jente dy dylimsh që do të apërndoj. Se me prishin nga dy kasole që i kisha bënë sa stërmeti nuk mi prishi. Faktikisht mi prishin këta. Letë bët lulishte dhe kjo që ashojmë ne këtu në televizor, lumin e. Themu, në? Lum. Aman, se qarë do bëhet nuk e dim, se mos besu se jam në vetë vetë, faktikisht se jemi bë pesimist. Nga ky hadh që na ka ra, se kur kemi pa fëmijë, atje kërkon të ndihmë dhe ne sishim të Zotë ta ndihmonim. Nuk e di çfarë them, se dhe fëmia im kishte qenë se si isha e zoja më ndihmon atko. Prandaj tash i duhet ta dim. Unë që kam dy hyrjet, pse të më humbin mundi? Kur sa të shtëpitë vogla atje që më kanë atje, edhe më vjen këtu ke kjo fusha e këty në që thonë është tok shtet. Tash edhe shtëpinë këtu e marrin dhe atë më kanë atje. Po unë një garazh edhe i shtëpinë që e kam me dier se me mund, nuk e kam me lëpyti këtë doni këtu në Kosovën që kam punuar. 63 vjet edhe një pension që mora vish këtu shtëpinë e dizi si e kam marrë 162 mijë lekë. 63 vjet që kam punuar në blegtori të Thomanës. Sqaroni, dakor. E kuptoj. Do ta di. E qartë për ta them unë. Dakor. Faleminderit edhe për fjalët e mira. Jo, jo, unë i falenderoj me gjithë zemrën se kam punuar, për çfarë shofun flas. Në rregull pra. Do më lesh flasën po. Më mytë, më shkatrojë. Jo, së mysa. Ti sigur të sulmon, sigur të lavdron, ti të mytë. Më letë flasën. Të dyja i bashkë i bëj. Ta shti. E para punës, nëse shpia e dytë është në emër të djalit, apo së shpia. Unë i kam në emër të burrit, faktisht njënën e kam hedhë tani në emërin tim, sepse kalamajt i kam atje. I kam në Itali. Bashkëtojnë me gratë tyre. Tani parimi është që ne do të rindërtojmë. Ti e ke DS3-sh. DS3-sh është pallati këtu, afër kipe skashi që është prish, që kanë pas viktima. Po pra, ne do... Të thonë do t'i prishim. E kuptoj, ne do... Po pra, ne do ndërtojmë shpit e... Si? Po pra po. Ne do ndërtojmë shpit e atyre që kanë umë shpin
dhe kemi përjashtuar nga ligji shtëpinë e dytë. Po kur me shtëpi të dytë kemi pas parasysh shtëpi, për shembull, njëri ka vilë në Tiranë, ka dhe i vilë në Plaçë. Po, po se ka dhe nga këta, po se kujto. Jo, po themi nga ato, nga prum. Mos ta thash ty, prit ta mbaroj, se do të jap lajm të mirë. Na mirë. E prapë s'do të besosh ti se prapë besoj unë. Ti beson herën tjetër gjithmonë. Po. Po. Ti, jam si ty. Ke dy hyrjet në një pallat që do prishet, do marrësh dy hyrje siç i kishën. Ja, shaj tash. Shumë faleminderit, po them. Shumë faleminderit, edhe si unë të tjerë atje se punoj. Edhe si unë edhe shumë të tjerë. Shumë të tjerë janë si unë. E marroj punën tatë dhe shëtë përgjithë dhe punën tyre. E tjetër, dhe gjo ligjët tjetër se në gjo ati lirë me jetën atje. Le, mona hapë mua betë, lutëm, bjerë, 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 mona hapë, mona mbilë, mona silë tersë të thumanë, bjerë, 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 mona silë tersë, bolë tani, iku tersi, le tani, mos na silë tersë të thumanë, le tani, o zotë, nuk rritë do të ma, kotë se keni që në parlamentë, le tani, urdo, le tani, mona, ishi mirë shumë, qëna përmend tani, mona silë tersë, mona silë tersë të thumanë, le, Leja tani, leja tersin presidencës. Ja, zotë i ministri, mirë se erdhe.